Colton Underwood, një nga djemtë e famshëm nga spektakli Bachelor, ka deklaruar se është gay. Në një intervistë së fundmi, Colton tha se është shumë I lumtur që tani e ka pranuar veten siç është. Ky vit ka qenë shumë I vështirë për shumë njerëz, dhe ka bërë që çdo njeri të shohë veten në pasqyrë dhe kuptojë se cili është vërtet. Unë ja kisha mbathur për vetes time për një kohë të gjatë. E kam rryer veten për një kohë të gjatë. Unë jam gay. E pranova këtë në fillim të këtij viti dhe po e procesoj. Hapi radhës të silën njerëzit ta din këtë. Jam akoma nervoz, por kështu është. Kam emocione, por jam kaq të mira dhe pozitive. Jam kaq I lumtur dhe I shëndetshëm, sa nuk kam qenë kurrë në jetën time dhe kjo do të thotë shumë për mua. Isha në një periudhë të errët dhe të keqe të jetës sime. Dikur mendoja më mirë të vdes sa të them që jam gay. Por ajo periudhë e keqe që kalova më bëri të zgjohesha, të thoja vetes të merra kontrollin. Nuk kam më as mendime vetvrasje si dikur, tha Colton, deklaratë e cila ka shokuar edhe vajzat e famshme, me të cilat ai ka patur lidhje.